Një dit pasi përfundoi greva e punëtorëve të higjienës komunale, shkupi ende është në mbeturina. Në vendet të ndryshme ku janë të vendosur kontejner, mbeturinat janë në sasi mbi normale. Gjendje të tillë kemi edhe në Çajër. Kryetari i kësaj komune Visarganiu thot se ka filluar grumbullimi mbeturinave dhe pret që deri në mbrëmje gjithçka të vihet nën kontroll. Kjo që ne kemi pas mundësi si them tek lagjet apo tek pjesa e Çajërit vjetër kanë qenë në teren mbrëmje dhe punëtor duke pastru, por grumullimi tepër i mbeturinave pasi që bëhet fjalë për disa ditë, me siguri se nuk ai proces ka mund të përfundon natën e kaluar, kështu që edhe sot gjatë ditës në bulevarin John Kennedy tash për momentin kam informata që janë duke pastru dhe duke i largu mbeturinat, po mendoj deri në mbrëmje që do ta vendosim edhe Çajirin në kontroll dhe thot dhe pastaj do të fillon orari i përditshëm. Mbrëm higjiena komunale kishte njoftuar se 27 persona janë larguar nga puna. I pyetur nëse ky vendim ka prapavi politike, Ganiu shpreson që mos ketë një gjë të tillë dhe quan një akt jo të mirë. Unë nuk mendoj që ka do një prapavi politike, ashtu për shkak se duhet kem informatat plota dhe nuk mujtë predikoj në këtë moment, por ato që janë larguar prej punës, mendoj që nuk është akti mirë, duhet me të vërtet të rishqohet e gjithë situata. Si pas asaj që njoftoi dje e para e shkupit Daniela Arsovska se ka patur persona që kanë vepruar në Gjermani e Zvicër, ndërsa kanë qenë të evidentuar si punëtor në higjienën komunale, ministri punëve të brendshme Oliver Spasovski tha që çdo keq përdorim i buxhetit të shtetit do të sankcionohet. Ako imalo nedoslednosti vo rabotenjeto, ako imalo davanje na plati na lica koji što bile su dogovoru rabotini, a ne doađale на работа и биле злоупотребени буџетски средства, секој еден за оваа работа ќе носи одговорност. Значи, тука нема да имаме одстапка и нема да има никогаш за ниту една ситуација одстапка, а мислам дека ова треба да биде санкционирано за да конечно се стави крај на политиканство и на игри кои што се случуваат на грбот на граѓаните, а овде е на грбот на здравието на граѓаните. Nga ana tjetër nuk ka munguar akuzat politike nga partitë maqedonase LSDM dhe VMRO-DPMN, secila prej tyre ja hedhin faj njëra tjetrës për bashkëpunime dhe koalicione politike me kryetaren e shkupit Daniela Arsovska. LSDM madje sot ka kërkuar të thirret seancë jashtëzakonshme në qytetin e shkupit, ku do të propozojnë që në mbledhjen e mbeturinave të angazhohen të gjitha ndërmarrjet publike që funksionojnë në menaxhim të qytetit të shkupit.